akoma të mëjë, po përse që kjo tufa s'kënda fi këputët që prej fara? A? Qërë? A? Kjo është të tjekta dush? Kjo s'ka të lashe? Janë ndër fermerët e vyëshëm të vendit tonë. Ha, e! Në këtë fazë, ata e nduke kryer korjen e misrit. A, ka vrejt ishtu në i sena? Valjon Vehapi nga Lipjani dhe Skender Hyseni nga Muzeqina, së bashku kanë të mbjellur rrëth 300 hektar tokë. Me misër, njëri ka të mbjellur 50 hektar e tjetëri 35. Pjesën më të madhe e kishin të mbjellur në tokë të zezë, e cila si pas tyre është më e mira për këtë kulturë. Po zakonisht, tokat për me mjellë misrin janë tokat e zezë janë matë bereqetlena, jo thujem, janë matë forta, po edhe në si bërhoqët janë tokat e kuqe, edhe në ato mbjellët misri, po kuptohet që kërkojnë lakështi matë malë. Tu ku jenë në këtë parcilën, kjo është smonica e zezë, dhejmë. Po smonica e zezë është klasë e pare tokës në bujqësi që i kërkohet. Po kemë edhe në tokat kuqe, ku tokat e kuqe e më pakës më të dopta se smonicat e zezë. Farën thonë se këtë vit nuk e kishin të keqe, për kundër që rendimenti ishte i ullët. Po zakonisht ka lejt fara, po fara që apin rendiment, po shkokluen ka pak, po të thëmë drejtën kove të fundit, pak kemi probleme dhe me fara. Ka munges të aty në farave që kanë qenë ma cilësore, po përdojt me kërku. Për momentin, pioniri është aj që e përëndiment, po është te për i jekër dhe shkokluhet gjatë punës. Në këpëtan? Po dojt me mjëllë. A zakonisht i kemi përdojt pioniri, 11 malë të nëmë, a ka qenë ma fritë dhëndës, po këtë vit e kemi pas munges. Dhe gjem, faza është faza kur faza e korrikut, atëherë edhe fillon me da misri, fillon me qitë tufën edhe me da. Atëherë i duhet një shi i mirë, realisht shi donë misri pak ma shumë se këtë kultura tjera. Mirë për në këtë vit nuk ka pas shi, njëherë kemi pas këtë shi. Rendimenti si vjetë ishte i ullët krasi me vitet para prake. Rol të rëndësishëm kanë luajtur kushtet klimatike. Po, rendimentet në këtë vit nuk janë të pritshme që shikimi pritën, për arsye ku dihet kushtet klimatike në konën bukur ekstreme në këtë vit. Po, si vjetë rendimentet, po folëm me të misrit, është një munges pak e viteve të kalume. është një munges dhe kënë cilët 4 tënë e gjysë, 5 tënë, 3 tënë e gjysë, ko dikon është edhe që ka qenë si përfoqe e tukës, e kemë vartë krepi tukës, ko edhe 6-7 tënë që i qëtë si vjetë. Realisht ju i ka mungu tanë kohën, po këtu që ka oko një keqe që me dikun me 3 korik, edhe e ka damtu edhe breshni, edhe ato fletë që i patë pak të shnosha, ato kukrët e breshni të ditën me damtu mja shkoq fletat, edhe e lanë veç trungu në misrit një fjesë. Temperaturat kanë shku dikun dhe në 41 gradi në silën të fushat këto. Kur kemi pas vitet e lakshta 2020, një hektar ka shku dhe në 12.000 kg me misër. Mirë po duhet musil të 5 ton e gjysë për hektar. Në 2020? 12.000 kg ka shku hektar. Misëri logaritet ndër kulturat lavërtare që ka nevojt të theksuar për ujitje. Muaj i kërik është faza me nevoja më të larta për të. është faza kur faza e korrikut, atëherë edhe fillon me da misri, fillon me qitë tufën edhe me da. Atëherë i duhet një shi i mirë, realisht shi donë misri pak ma shumë se këtë kultura tjera. Mirë për në këtë vit nuk ka pas shi, njëherë kemi pas këtë shi në të parcela. Në faktikisht të ujitjet e cilat bonë kështu artificialisht nuk kemë, po me të vërtit gjatë kësaj vere patën mungesa treshjeve. Në fazën kur misri patë nevoj mas shumë ti për shi, patën mungesë, dhe më në korrik ju keshë shumë i thotë, nuk patën shina edhe për atë arsye mungën rendimenti. Si ku të kishë pas shina në mujnë e korrikët, atëhen me të vërtit rendimenti do të ishte
mai mal. Çka ndodhi si vjet se u thon gjithmonë që kur s'ka grën, ka misër. Çka ndodhi? Po të nan gëso me të vërtetë është ajo thonë popullore që ja kemi marr grënin, ja kemi marr misrin, po rrallë ka ndodhur që kemi marr dyja, sikur për shembull viti 2020 është vetë që na fermer duhet ta shku, unë kam thonë duhet më shku një torta. Se me të vërtetë ka qenë vetë frytë dhëndës, është bon gruri, është bon misri në rekord. E si vjetë, të mdrejtën, edhe gruri nuk ka qenë atë që rëndiment i lortë, po edhe misri ju. Krejtë për shkak kushtet atmosferike të cilët mbretërinë shumë thota. Plerimi i misrit kryhet në dy faza, gjatë dhe pas mbjelljes. Rritja e çmimeve ka paksuar përdorimin e tij. Po zakonisht misri plerohet edhe gjatë mbjelljes foza, por edhe masi të binë. Do më nëndë dikun ka fleta e 19, që atëherë plerohet edhe një herë, edhe ma tepër nuk ka nevoj me u pleru. Plerimi është kry kohën kër është bë mjellja, kemi shku veç me ure, po kemi shku me 200 kg ure. Nuk kena shku me plet të dhejot heq, por arsye se në këtë vit inputët i kemi pasën shumë të shtrajta, sidomos plehu ka qenë jashtëzakonisht shumë shtrajt. Jo, të thëmë drejtën, këtë vit e kemi pleru pak ma me munges, për shkak kushteve, për shkak qmim dhe cili ka qenë me të vërtet shumë i shtrajt, dhe kemi qitë pleh ma pak. Kroaz ngritjes së qmimeve të inputëve bujqësore, këtë vit kemi edhe rritje të vlerës së pagesa direkte në vendin tonë. Fermerët shprehen të kënaqur me subvencione. Vitet e kaluara janë kanë pak ma, ka shku ma të koklavita qashtjet. 2021 ka qenë shumë e rëmë për subvencione për jana ministrisë. Në këtë vit, ministria kena përkrajën e mirë. Nuk mujna me lypa ato që ka nuk në takon. Dikune kanë lanë den 450 euro për hektar të grunit. Jena të knasht me përkrajën. Për mistër më zgabofsha, dikun duhet më konë të 300-350 euro për hektar. Të dhe bon, jenë? Është mjaftushme. Këtë vit kanë qenë të mira, po me preshtim ka pak edhe janë do mungesa, janë të vënu ka pak, po shpresojmë që këtë dit do t'i morëm, se disa fermerë veç kanë morë një pjesë fermerëve, bukur e mirë, po disa kemi mbet halo pa i morë. Për kundër rendimentit më të ullët, këta fermerë shitjen e misrit e kishin të sigurt. E gjithsasia është kontraktuar nga një fermë vendore në Shirok të Suarekës, e cila merret me rritjen dhe shitjen e viçave të majmërisë. Edhe ata kryesisht po marrin me produkt, po bojnë sigurimin e ushqimit për dieta, kryesisht për fermerëve vendorë. Nuk po importojnë për jashtë. Dhe më thonë, shitjen e keni të garantume? Shitjen e kemi të garantume. Këta po grumbullojnë sasi, kanë nevoj për sasi të misrit, po mbojnë bakti, po mbojnë bika, edhe i falenderojmë se po në ndimojnë edhe neve, po sigurojmë treg. Dhe më thonë, ju peshitni teni firmë? Jo, për firmës vendure. Edhe për neve ma letë, po edhe për ata ma letë, për shambull se pse me morë prej jashtit, kur ka mundësin me morë prej neve. Pasi të mbushet kamioni, niset për në destinacion. Rrugës për në ferm, a i ndalet në një mulli për të kryer matjen e sasisë së misrit. So kilogram i paska? Pesh, nga ku në konë 9.500 kilogram. Pasi përcaktohet sasia, kamioni vazhdon për në ferm, ku kryhet shprazja e tij. Pas shprazjes, misri së bashku me grur dhe kultura tjera lavërtare shkon në procesin e bluarjes. Tu janë përzinë, do me thonë, gruri, misri, elbi, bersoja lulledjelit, bersoja e sojës, gjitha janë përzinë me një vend, bluën dhe bonë ushqimi gatshëm për viçat dhe për bikat e majmërisë. Pas bluarjes, ushqimi koncentruar, ushqepet gjedhëve, si racion dy herë në ditë.
Trem Bajraktari, menaxheri i kësaj firme të rritjes së viçave për majmëri, thotë se gjithë ushqimin e siguron nga fermerët vendor. Të gjithë prodhuesit të vendit kanë gjetë një marrëveshje mes bujqeve, domethënë për kulturën e misrit, grurit, të gjitha kultura që kanë çka nevojitën për përpunimin dhe për prodhimin e viçave të majmërisë, kanë filluar kanë bërë marrëveshje domethënë me bujqit se çfarë peshe sa sasina duhet. Kena gjetë një marveshje, kena fillu punën, do më thonë që 2-3 vite punojmë me këtë sistemin. I gjithë prodhimi të rritja viçave për majmëri është prodhimi i ushqimi, do më thonë, nga vendi jonë, prodhimi bio. Po kena vendosë me prodhus të vendor me marrë, do më thonë, prodhimin e vendi tonë, sepse na gjithë vitit e shofim se si e prodhojnë, si e rritin, si e punojnë, si del që me dollë prodhimi sa ma final dhe ma prodhim fitim përës për neve. Aktualisht na si firmë kena një kapacitet rreth 400-500 viça të majmërisë që bën prodhim për 6 mujorin e parë. Do të thonë na marrëm edhe viça të rritur për tregtimin e mishit. Kena kapacitetin rreth 1000 kg që marrëm brenda gjithë vitit që klasifikojmë prodhimin e mishit. Mon rrin vin këtu vazhdimojnë 2-3 muaj, 4 muaj derisa të shitet. Desa të vje sezona për shqitje, janë gjitha që ushqen me ushqim dhe me prodhim dhe vendit tonë. Për 500 viqa që i rrit dhe trekton brenda një viti, kjo firmë shpenzon rrëth 500 ton misër vendor. Me misin e prodhimit vendit dolim shumë atë knaqëm, viqat rritën ma mirë, ushqen ma shëndechëm dhe janë gjdo sen dhe me thonë bio dolin prodhimin e majmërisë. Diku afërsisht misër për kapacitetin për rritjen e 400-500 viçave, shpenzojmë 400-500 tonë vorat nga prodhimi. Grur ashtu planifikojmë diku rreth 300-400 tonë, do më thonë që e kena racionin për zirje, si bërësien e lule djelit, bërësien e gjitha prodhime që i bojnë, do më thonë, në përpunim. Edhe që e bëjnë atë gatshëm ushqimin për viçat këtu në rritje. Prodhimin tjetër të misi e kemi edhe prodhimin e silajit, që e bëjnë edhe me thonë aktualisht dhe deri në 800-900 tonë bëjmë silaj në vitë. Ata mbajnë disa lojet të tyre, dërsa shtimi ditor në pesh është rreth 2 kg. Po na këtu zakonisht kena lojet të nëshme për majmeri, kena lojnë simental, kena lojnë Charolais, kena limuzin, kena lojet nërshme, të gjitha janë rocë e majmëris dhe prodhimit mishit, do me thonë, komplet. Ndërsa shtimi ditori këtyve silët rreth 1,700 gram, 2 kg, 2 kg e 200 aty pare, do me thonë, po kryesisht rreth 2 kg e kanë shtimin ditor. Cëllën fazë shtojnë, a kanë nëjë fazë që shtojnë ma shumë e nëjë fazë ma pak? Faza kryesore e shtimit të këta është pej peshës 400 kg dhe eri në peshën 600 kg. Shtimi ma i modhë dhe me thonë një këtyve që është që e nëzërë një stabilitet me dollë rrëth 2 kg për shtim dhe me thonë gjatë kohës se sa rrinë në rritje. So kg rrinë kër i shqitni? Pesha kryesore që shqitën nga 500 kg dhe e në 700 kg. Pesha është dhe me thonë e gashme për thare. Ato e rrinë për rritje? Ato e rrinë brenda 8 muje dhe i një vjetë, në varët nga loje, dhe me thonë edhe nga roca e vichit, po për afërsisht brenda 8 muje dhe i në një vjetë e kanë shtimin deri në 700 kg. Tregtimin e kanë të sigurt. Shqitit na zakonisht e bojna me shumicë, kontraktojnë thertore, dhe me thonë përpunus të mishi që kena 2-3 përpunus tonë, që e kena që marrin, shqitja është i sigur të gjithë prodhimit, gjdo vit dhe me thonë shqitin komplet sasia e rritjes edhe prodhimit mishit, është e shqitin e dhe me thonë në për pika kryesore që e trektojnë, dhe me thonë edhe marrin e përpunojnë, punojnë me mish. Misri përdoret si ushqimi koncentruar dhe voluminoz si silaj për prodhimtarin plektorale. Se cilat janë vlerat e ti dhe çfarë rol luan në organizmin e gjedhve, në e shpjegon veterineri, Kreshnik Rogova. A i thot se kjo kultur, tek gjellet, prodhon energji dhe protein. Misri është komponent që furnizon organizmin me energji. Pos energjis, më thonë, komponenta tjetër është e proteinave. Ndërsa, si ushqim bazik për energji, këtë rast duhet të përmendim misrin. Misri shkon në
pjesën e, si e përmenda porës, pjesën e koncentrateve, me një përbomje, varsisht prej periudhës në të cilën përdoret për në prodhimtari blektorale, atëherë shkon me përqindje tek viçat në viçat që janë të destinuar për majmëri me përqindje nëse bazohemi në pjesën e koncentrateve shkon rreth 60%. Do thot pjesa tjetër shkon ushimi proteinik apo plus edhe pjesa mineraleve dhe vitaminave. Si pjesë e proteinave mund të përdoren edhe disa kultura tjera lavërtare. Po si pjesa energjisë bazike përmendëm misrin. Si pjesë e proteinave mund të përdorim bërësi të sojës, mund të përdorim bërësi të farës e lulet dillit, mund të përdorim edhe një sasi të krundeve, më thonë si pjesë e proteinave. Ndërsa, po mund të përdorim edhe disa lloje të drithrave tjera, o thotë sikur se gruri. Ndërsa, pos energjisë, proteinave, një përbomje e rëndësishme e koncentrateve është janë edhe mineralet dhe vitaminat. Mineralet dhe vitaminat duhet të shtohen. Këto vinë në gjendjet gashmet, dhe thotë si produkt, mas shumë të produkt industrial, dhe thotë edhe ato janë shumë të rëndësishme dhe duhet të përdoren, të shtohen këtyne këti koncentratit që është i parapam për ushimin e kafshës. Krahas ushqimit të mirëfillt për të rritur një kafshë në mënyrë të shëndetshme, nevojiten edhe disa procedura tjera. Do të thotë, faza e parë pas lindjes është kujdesi i viçit që sidomos 2-3 ditët e para, viçi është shumë më rëndësi të thithë qumshtin e parë të nënës vetë, lopës, e cila është kulloshtra. Kulloshtra e cila e ka efektin e vetë vetëm në ditën e parë, eventualisht të dytën. Sepse efekti i kulloshtrës në ditët e më vonshme nuk vepron. Do thot. Efekti i kulloshtrës të viçi është ditën e parë. Bile dhe në orët e para, dhe 2-3 orët e para, mas pjedhjes është e rëndësishëm marja e këti ushqimit pa zavendësueshëm për viqen. Do thot, ushqim që nuk zavendësohet prej nënës vetë. Në këtë mënyrë, jo vetëm që i merë ushqimin viqi, po e merë edhe mbrojtjen shëndetësore. Do thot, edhe kjo është e rëndësishëm. Pas një jave të ushqyerit, vetëm me qumësht, duhet të filloj ushqyerja edhe me misër. Java e parë është mirë që viqit t'i ofrohet një sasie ushqimit, edhe pse ai nuk i ka kërkesat ushqimit të koncentruar, e kam fjalën. Sidomos të misrit. Domthonë misri gjithmonë te kafshët përdoret i bluar. Si përbamje ushqimit, edhe ajo bluarja e misit duhet të jetë sa më e trash. Që në mënyrë që sa më mirë ta shfrytëzoj kafsha misrin, do thot, përbomjen e saj. Dhe të mos i shkaktoj probleme shëndetësore kafshës. Do të thon, nuk guxon të jetë misri i bluar holl, po trash, bullgur. Do thot, fjala adekuate është të na e ati produktit bulgur. Krahas ushqimit të mirëfillt, për shëndet dhe majmëri të suksesshme të viçave, duhet të merren masat e dezinfektimit dhe vaksinimit. Të na janë disa smundje më të rëndësishme, do thotë që mund të ndikojnë në fazën e parë të viçat. Këto janë smundjet gastrointestinale dhe smundjet organeve të frymorrjes. Këto janë dy smundjet infektive që i sulmojnë viçat.
Sa i përket organeve gastrointestinale, do më thonë, është kolibaciloza edhe salmoneloza që mund të jenë të rrezikshme. Si të evitohen këto? Evitohen, do thotë, duke i mbajtur viçat, higjienë, duke pasur kujdes në higjienën e viçave. Larja, mbajtja e pasër e atyne enve me të cilat thithin viçat. Pastaj ushimi i sigurt, do thot, nëse jepet qumsht, qoftë natyral, qoftë zëvendësim për qumsht, do thot të kiet kujdes, mos të jenë ato të infektuar, do thot ushimi mos të jetë të infektuar. Ndërsa sa i përket smundjeve të organeve të frymëmorjes, atëherë aty duhet ti nënshtrohet një farë programi të vaksinimit. Do thot, programin e vaksinimit e cakton veterinari, në konsultim me veterinarin, fermieri do thot, duhet, është mirë që ti respektoj mosat e mbrojtjes nga smundjet infektive. Viteve të fundit, fermerët që mirën me rritjen e viçave për majmëri, krahas rrezikut të smundjeve, po përballen edhe me vështirësitë që po paraqesin rritja e temperaturave. Temperaturat e larta po ndikojnë edhe në paksimin e ritmit të majmërisë. Të nxehtët ekstrem ndikon negativisht në shëndetin e kafshëve, duke shkaktuar stres, duke dhe efektet zinxhirore që sjell pastaj stresi, do thotë mos marrja e ushqimit të rregullt, humbja e shëndetit, sëmundjet sekondare si pasojë stresit e kështu me radhë. Ndërsa sa i përket tash sezonës që pritet, do thotë dimrit, nuk duhet fermer fort të shqetësohen për të ftoftit nëse kafsha ka furnizim të rregullt me ushqim. Do thotë parësore është ndaj të ftoftit të mos të luftojmë nëpërmjet mbylljes së hapësirave, sepse i shkaktojmë edhe në atë mënyrë stres, do thotë ajrosja, sidomos ajrosja të mjaftueshme, por duhet kundër të ftoftit duhet të luftojmë nëpërmjet shtimit të sasisë së ushqimit, sidomos të ushqimit të koncentruar. Do thotë, ajo pak është e kushtueshme, normal, mirë po nëpërmjet ushqimit të koncentruar këtu prapë po vjen në pyetje misri, si elementi më i rëndësishëm. Në këtë mënyrë, ndikohet që kafsha të ketë një shëndet dhe ta përballoj të ftoftin edhe deri në -10, -20 shkollë Celsius. Tashmë, kur tregtimi i produkteve bujqësore dhe blegtorale ka filluar të gjejë çdo ditë më tepër treg, për fermerët po paraqitet një problem: mungesa e fuqisë punëtore. Fuqia punëtore është hala ma problem se ngritja e shmimeve të inputeve. Fuqi punëtore nuk ka, do të me punu kejtë parcela dhe që shmë. Po kemë vëlloj ka pak problemve që po shije se rinia veçiku. Dullën jashtë tash është munges, kuptuar, bukur munges e mohon. Shumë kena problem fuqin punëtore, sepse po shije gjdo i ri, gjdo punëtor ka ik nga vendi, ka probleme të maja, po dyqysh po duhet mi andojnë. Punojmë si familje, kena prodhimin, do me thonë, kena dhe punësun, 5 punëtorë që punojnë këtu, me roga, do me thonë, që jetojnë këtu e punojnë gjitha, po ka shumë probleme që nuk janë të knaqe me vendin tonë, edhe o problemi të punëtorë që ikin, nuk punojnë. Misri është një ushqim, i cili jo vetëm për kafshët, por edhe për njerëzit ka vlerat e larta ushqyese. Ai kras kalorive që na nevojiten në baza ditore, siguron një metabolizëm të shëndetshëm. Ai gjithashtu është i pasur me vitamina A, B, E dhe shumë minerale. Përmbajtja e tij e lartë e fibrave luan një rol të rëndësishëm në parandalimin e sëmundjeve të tretjes, derisa përmban edhe antioksidant që veprojnë si agent antikancerogen që ndihmojnë në parandalimin e sëmundjes së Alzheimerit.